Shqipëria turistike, natyra dhe trashëgimia kulturore. Botimi kishës ortodokse autoqefale të Shqipërisë. Udhëtimi nga Saranda në Gjirokastër, në Tepelen dhe në Përmet. Monumentet e kultit. Kisha e Shën Maris në Peshkopinë e Sipërme. I përket tipit në formë kryqi me kupol të një varianti i fillestar, ku tiparet ende nuk janë kristalizuar plotësisht. Naosi, ndonë se përmban bërthamën qëndrore të mbuluar me kupol, ruan ende një ndarje të qartë të nefeve, karakteristike ndërtimeve bazilikale, e cila vjen si pasoj e kufizimit të nefeve me harkada gjatësore të ngritura mbi pilastra. Megjithatë, tiparet e tipit në formë kryqi me kupol në organizimin e hapësirës së brendshme nuk janë kristalizuar plotësisht në kompozimin volumor të jashtëm, ato janë ende të qarta. Në pjesën qendrore mbizotron volumi i tamburit, të cilët i mbashkangjiten volumet e krahëve të kryqit dhe poshtë tyre zbresin volumet e pjesëve këndore. Hipoteza që vendos Seline Peshkopatës Adrianopolit këtu mbështetet edhe në ndërtimin e mjedisit të altarit. Ai përmban si thronin në fronin peshkopal, në mes, karakteristikë e kishave peshkopale. Për datimin e kishës janë shprehur mendime të ndryshme që e çojnë atë nga shekulli 10 në fund të shekullit 11 ose në fillim të shekullit 12. Një mbishkrim në bazën e tamburit të kupolës, siç duket kopimi ndonjë mbishkrimi të vjetër i lexuar nga Hollandi, thotë se kisha është ndërtuar nga Alex Komneni. Kisha përmban disa fragmente pikturash murale, të cilat u përkasin dy fazave. Faza e parë mund të datohet me rezervë në shekullin 13. Piktura e fazës së dytë, nga e cila ruhen më shumë fragmente, sipas një mbishkrimi, është realizuar me kontributin e peshkopit Simeon të Adrianopolit në vitin 1510. Kisha e Shën Maris në Ribovën e Kryqit. Kisha e Lebovës e Kryqit, me përmasat, siluetën, kompozimin harmonik dhe dekorin e pasur, përbën një nga shembujt më me vlerë të arkitekturës bizantine në këto treva. Tipologjikisht, u përgjigjet kritereve të kompozimit volumor të jashtëm, të kishave në formë kryqi me kupol. Ndërsa brenda, afrohet me tipin me bërtham qëndrore, të mbuluara me kupol, mbi tambur, dhe të rrethuar me galeri të mbuluara me qemere. Në një kohë më të vonë, kishës i është shtuar narteksi dhe hajati i hapur në anën perëndimore. Edhe për datimin e kësaj kishe, janë shprehur mendime të ndryshme. Sipas disa studiuesve, kisha është ndërtuar në shekullin 10, ndërsa sipas disa të tjerëve, kisha duhet i përkas shekullit 13. Kisha e Profet Ilias Bual. Në gjendjen e sotme, kisha është një bazilik një nefëshe, post-bizantine, e mbuluar me çati druri dhe me hajat të hapur me një harkad mbi kolona guri në anën veriore. Për gjurmët e qarta, dëshmojnë se mbulesa e saj ka qenë me qemere cilindrike, të përforcuara me harqe tërthore, të cilat mbështeteshin mbi pilastra të dala në muret periferike. Interieri përmban piktura murale të cilat në gjendjen e sotme janë fragmentuar sipas fazave të ekzekutimit. Kisha pasqyron gjithashtu edhe një vlerë të rëndësishme historike, për faktin se në anën lindore dhe veriore përmban fragmente murature me dekoracion keramoplastik që duhet t'i përkasin shekullit 12. Kisha e Shën Maris, Kosin. Ngrihet mbi një kodër në krahun e djast të lumit të Vjosës. Kisha është një shembull arkaik i tipit në formë kryqi me kupol, sidomos në formën planimetrike, e cila qëndron ndërmjet tipit në formë kryqi të lirë dhe atij bazilikal me kupol.
Megjithatë, kompozimi volumor i jashtëm përmban karakteristikat e kishave në formë kryqi me kupol. Nga pamja jashtme, ngarkesa dekorative e muraturës është e madhe. Takohen motive të shumë llojshme të formuara me tulla, si kryqe, korniza, friza me tulla të vendosura në formë kurriz peshku, me andri në formë të shkronjës Z e të tjerë. Nga tiparet kompozicionale dhe trajtimi dekorativ, kisha datohet në shekullin 12-13. Numri monumenteve pas Bizantine, që ruhen ende në zonën Tepelen-Gjirokastër për metë është i madhë. Ato fillojnë të shfaqen që në fillim të shekullit 16 dhe vazhdojnë pa ndërprerje deri në shekullin 19. Në fillim të shekullit 16, do me thënë me njëherë pas pushtimit Osman, ndërtohen të kisha të vogla një nefëshe me qati druri, Shën Mitri Poliçan në vitin 1526, kisha e metamorfozës është shpëtimtarit në fshatin turistik Tremisht, që si pas mbishkrimit, është ndërtuar nga themelet që në vitin 1560 të tjerë. Por krahas tyre, ndërtohen edhe kisha të varianteve të zhvilluara, si që është Bazilika me Kupol, Shën Thanasi i Mazharit Poliçan, 1513. Veprimtaria ndërtimore e objekteve të kultit të krishterë rritet shkall-shkall duke filluar nga gjysma e dytë e shekullit 16, rritet gjithashtu edhe repertori tipologjik. Ndërtohen kishat të varianteve të zhvilluara, si që ishin kishat një nefëshe me qemere, kishat me qati në formë kryqi, kishat në formë kryqi me kupol, si dhe ndërtime bazilikale të varianteve të ndryshme. Gjithë kësaj periudhe ndërtohen kryesisht një numër i madh manastiresh. Në krahinën e Dropullit ruhen deri në ditët tona 8 manastire. Manastiri i Kryeëngjëve mbi fshatin Dervichan, i Shën Maris në Ravenjë, mbi fshatin Goranzi, i Ungjëllizimit, i Shën Qiriakut, i Profetit Ilias, i Shën Maris së Drianosit e të tjerë. Manastire u ndërtuan edhe në krahina të tjera, siç janë Manastiri i Shën Thanasit në fshatin Poliçan dhe i shpërfytyrimit në fshatin Qashisht. Në krahinën e Pogonit, Manastiri i Shën Maris, në fshatin Ivan të Zagoris, Manastiri i Shën Maris së Spiles, pranë fshatit Saraqinisht, i Profetit Ilias në fshatin Stegopul, i shpërfytyrimit në fshatin Mingul, e të tjerë. Në këto kisha ruhet një dekoracion i pasur për vlerat e tyra të larta artistike, shquhen pikturat murale, që veshin të gjitha muret e brendshme, ikonostaset dhe pajisjet e tjera të interierit të gdhendura në dru. Shumë nga këto piktura janë të datuara dhe përmbajnë emrat e piktorve që i kanë realizuar. Kështu ato na bëjnë të njohur familjen e piktorve nga fshati Linotopi, pranë Kosturit, nga e cila dallohet në mënyrë të veçantë piktor Mihali, autori i pikturës së narteksit të kishës së manastirit të Profet Ilias. Murgu piktor Niçifori pikturoi naosin e kishës së manastirit të Ungjëllizimit mbi fshatin Vanisht. Një tjetër piktor i shquar i shekullit 17, Onufër Çiprioti, ka lënë emrin e tij në kishën e Shën Maris. Onufër Çiprioti ka lënë edhe një numër shumë të madh ikonash në qytetin e Beratit dhe në kishat e rajonit të Gjirokastrës. Ndër ikonostase dallohet në mënyrë të veçantë ai i kishës së Shën Maris në fshatin Sopik të Pogonit, i cili është gdhendur i tëri me dru, me relief të thellë, ku pasqyrohen motive të shumë llojta florale e zoomorfe, si dhe motive biblike e simbolike.